Shintori i ditës. Të Radio Ngjallje, përshëndetje. Si çdo ditë, edhe sot kemi nisur emisionin tonë të Sinaksarit, ku do të lexojmë jetën e shenjtorëve që nderohen sot nga kisha jonë shenjtë ortodokse. Me 12 të këti muaj, kujtimi jati ton të shenjt, ndër shenjtorët, Ioan Përdëllimtari, kryepiskopi Aleksandris. Shenjë Ioani ishte filiz e një familje të shkëlqyer të Amazondrës në Kipro. Nga presioni prinderve, u martua dhe pati shumë fëmijë, të cilët nga vullneti perëndis, i vdiqen të vegjël, si kurse dhe e shoqja. Duke parë në këtë provim të dhimshëm, rastin për të çliruar nga përkujdesjet e botës, i u përkushtua plotësisht Perëndis. Në vitin 610, u dorëzua patriark i kishës së Aleksandris me emrin Ioani Pest. Të njëjtën ditë, ai mblodhi klerin dhe personelin e mitropolisë pasur të Egjiptit dhe i dërgoi të bënin regjistrim eksakt atyre që i quante mësuesi i tij, domethënë të varfrit dhe lypësit, që Perëndia na i vuri pranë, që ne të fitojmë mbretërinë e qiejve, duke u dhënë lëmosh. Pasi gjetën më shumë se 7500, dha urdhër që çdo ditë u jepej ushqim dhe veshje të nevojshme. Shpesh i thoshte Perëndis në lutje: "Do ta shohim mirë, o Zot, se cili nga ne të dy do të dalë fitimtar në këtë betejë, ose ti, duke më bërë gjithmonë mirë, ose unë, duke mos pushuar së dhënit të varfrit. Sepse e di se gjithçka vjen nga përdorimi yt, dhe ajo më mban jetën." Në fakt, përdorimi i shenjtit ndaj të varfërve ishte i pashtershëm. Lëmoshat e tij ishin të bollshme si ujërat e Nilit, që mbulojnë vazhdimisht tokat e Egjiptit për t'i bërë pjedhore. Prandaj mori emërtimin përdorimtar, sipas ikonës së Krishtit, mësuesit të tij, i cili është burim i çdo mëshire. Nuk mund të shikonte një të varfër apo një të pikëlluar t'i afroi dhe të mos qante, apo të mos merrte mbi vete plagët e tij. Jepte pa llogaritur, duke marrë nga thesari i kishës, sikundër mëson edhe Krishti. Jepte pa bërë dallime mes të mirëve dhe të këqijve, të denjëve dhe të padenjëve. Një ditë, një i varfër që kishte marrë lëmosh prej tij, i doli 3 herë përpara shenjtit, duke i u shfaqur me pamje të ndryshme. Edhe pse Ioani e dallonte, urdhëronte t'i jepte dyfishin, duke thënë: "Mos ndoshta, është Jesui, shpëtimtari im, e që vjen për të më provuar. Sa më shumë jepte lëmosh pa llogaritur sasinë apo çdo sillte e nesërmja, aq më tepër Perëndia ia shumëfishonte dhurimet që i bënin kishës, dhe populli ishte i siguruar në premtimin e shpëtimtarit. Mos u shqetësoni për jetën tuaj, çfarë do të hani, çfarë do të pini, as për trupin tuaj, se çfarë do të vishni. Kërkoni së pari mbretërinë e Perëndis dhe drejtësinë e tij, dhe gjithçka do t'ju jepet." Një nga kleriket e ngarkuar për lëmoshat i kishte dhënë një të varfëri 1/3 e shumës që shenjti kishte caktuar, duke gjykuar se ishte pallogjikshme të boshatisej thesari për një të vetëm. Por u turpërua nga Ioani
kur ky i fundit zbuloi se një grua e pasur, e cila kishte premtuar se do t'i bënte një dhurim të konsiderueshëm kishës. Përfundimisht, kishte dhënë 1/3 e shumës së parashikuar. Në vitin 614, kur persët pushtuan provincën e Siris dhe morën me gjak qytetin e Jeruzalemit, një numër i madh refugjatësh vërshoi drejt Aleksandrisë. Shënjuani pranoi si vëllezërit e tij. I ngushëlloi, u ngriti spitale dhe fjetore dhe përdori tërë burimet e kishës për t'i ushqyer dhe për t'i dhënë para. Ndërkohë dërgoi në Palestinë anije të ngarkuara me drithra e ushqime, si dhe punëtor për të ndihmuar kishat e shkatruara. Vetë ai vizitonte të sëmurët dhe nevojtarët dhe u dëftonte në personin e tij një reflektim të pranisë së Krishtit. Kur donin ta falenderonin për mirëbërjen, e ndërpriste papritur bashkëfolësin dhe i thoshte: "Heshtë vëlla, sepse gjaku im ende nuk e kam dhënë për ty, ashtu si që kërkon Zoti." Çdo të mërkurë dhe të shtunë, rrinte në derën e kishës dhe priste që t'i vinin njerëzit, të cilët i ndihmonte, të ndërpristin ngrindje dhe të pajtoheshin marmiqt. Kur nuk tha një fjalë të kotë, dhe kur nuk dënoi ndonjë edhe para rasteve më të dukshme të mëkatit. Shikonte vetëm të mirën dhe qëllimet e mira. Supozonte se mëkatarët ishin penduar fshehurazi dhe ruaj se mos binte në gjykim, i cili i përket vetëm Perëndis. E falenderonin ata që shpifnin për të, ose e fyenin, nga që u kujtonte mëkatet dhe u jepte lëmoshat më të mëdha se të tjerëve. Për të korrigjuar mëkatarët, krenaret ose zemërgurët, Patriarku i shenjtë u drejtohej gjithmonë, duke u rrëfyer mëkatet që do të kryenin dhe duke u kujtuar të luteshin që të pendoheshin. Ai nxiste me durim besimtarët për përulësi dhe pendim, duke u kujtuar mrekullitë që Perëndia ka bërë për ne, duke krijuar botën, duke dërguar birin e tij për të na shpëtuar dhe duke bërë durim për fajet tona të panumërta. Më shumë se me fjalë, i pëlqente të transmetonte mësimin e shkrimit të shenjtë me veprat e tij, si profetët. Një të diel, tek po celebronte liturgjinë hynore në katedrale, i rrethuar nga kleri dhe gjithë populli, patriarku u ndal befas, para se të thoshte fjalët e shenjtërimit. I kërkoi diakut të përsëriste litanitë dhe dërgoi të kërkonin një nga kleriket e kishës së tij, i cili ishte zemëruar dhe nuk ishte i pranishëm në kishë. Kur ky mbërriti, episkopi u përul para tij me lot dhe i kërkoi të falur. E vazhdoi mëshimin vetëm pasi u pajtua me të. E përqafoi dhe prifti u fut në shenjtërore, duke përmbushur porosinë e Zotit. Ndonë se kishte qenë i martuar, Shënjuani donte murgjit dhe u akalonte në ashpërsinë e jetës. Kishte mbledhur pranë katedrales dy vëllazëri murgërore dhe mori përsipër mbarvajtjen e tyre. Si shkëmbim u kishte kërkuar të luteshin për të dhe për kishën gjatë shërbesave që kryenin, të luteshin në qeli për shpëtimin e tyre dhe për tërë pjesën tjetër të botës. Banonte në një pallat të pasur, por nuk zotëronte asgjë. Qelia e tij nuk kishte asnjë komoditet. Prandaj dhe një pasanik i qytetit i dhuroi një ditë një mbulesë luksoze. Një natë më pas, shenjti nuk gjeti prehje dhe e dënoi veten duke menduar se ka shumë të varfër, që vuaj nga të ftohtët dhe uria para derës së tij, ndërsa i mbështillet me një luks të tillë. Të nesër me në shiti dhe të hollat i shprendau të këtë varfërit. Megjithatë, mirëbërësi e gjeti dhuratën e vitrinën e tregut. E ribleu dhe detyroi Juanin të pranonte. Por ky e shiti prapë për të bërë lëmosh, me që asnjëri as tjetri nuk tërhiqeshin. Objekti qarkulloi shumë herë në duart e tyre, dhe kështu Juani e detyronte në mënyrë të tërthort këtë pasanik të shpërndante një pasuri të madhe tek të varfrit. Dashuria dhe prulësia e tij ekstreme nuk e pengonin të ishte i prerë me heretiket monofizit. I donte dhe i ndihmonte, por ishte strikt dhe i dënonte në gabimet e tyre dhe nuk i lejonte ortodoksët të merrnin pjesë në adhurim dhe në lutje me ta. Kur uria dhe epidemia të bën kërdinë në qytet, shenjti ishte i pari që u ndodh pranë të sëmurëve dhe varrosit të vdekurit. I nxiti besimtarët të luteshin vazhdimisht për të fjeturit dhe merrte shkak nga këto fatkeqësi për të kujtuar brishtësinë e jetës sonë dhe urgjencën për pendim. Disa vite më vonë, pas marrjes së Jeruzalemit, edhe Aleksandria u kërcënua nga persët.
prandaj dhe me kërkese në guvernatorit e Egjiptit Nikitës, Joani u kthye në Kipro, ku dhe fjeti në moshën 64 vjeçare, duke lavdëruar Perëndin, që nuk i la asnjë nga gjithë ato pasuritë më dha, të cilat i kishte përdorur në dobitë të varfërve. Pak para fjetjes së tij, pati shfaqjen e njëjta virgjëreshe fishme, e cila ishte shfaqur kur ishte 15 vjeç, dhe i kishte thënë se ishte mëshira si person, që shtiu Krishtin të mëshirohej për shpëtimin ton, dhe i kishte premtuar se do t'i hapte mbretërinë e qiejve. Disa kohë pas fjetjes së tij, një vaj erë mirë rodhi nga trupi i hierarkut të shenjtë për ngazëllimin dhe ngushëllimin e besimtarëve. Në të njëjtën ditë është kujtimi i atit tonë të shenjtë, Nila Sketi. Në të njëjtën ditë, kujtimi profetit të shenjtë Ahia, fjetin e paqe. Profeti i shenjtë Ahia vinte nga Silo. Ishte ai që i paratha mbretit Solomon se lidhjet e tij me gratë huaja do ta çonin në idhujtari. Pastaj u drejtua Jeroboamit dhe i profetizoi se do të ishte autori një skizme të madhe me fisëve të Izraelit dhe do të mbretëronte mbi 10 fiset e mbretërisë së veriu të Izraelit. A i pati vizionin në një qifti demash që shkelnin me këmë priftërin të tempullit, si shenjë e sulmit e Babilonasve dhe shkatrimit të tempullit. Sot gjithashtu kujtohet martiri i shenjtë Arsaki, baroj me shpatë. Kujtimi martireve të shenjtë Antonini, Zivina, Gjermani dhe i virgjëreshës Enathaj. Këta martirë të shenjtë vuajtën në qesari të Palestinës gjatë persekutimit të madh të Maksimianit. Duke parë qeveritarin e qytetit të sakrifikonte idhujve, Antonini, Zivina dhe Gjermani u lëshuan drejt tij, duke i bërtitur se duhet të adhuronte Perëndin e vetëm, krijues të universit. Pasi i pyeti se kush ishin, qeveritari i dënoi me vdekje pa i torturuar. Të njëjtën ditë, nga pasu vinte edhe një virgjëresh, Enathaj, e kapen me forcë dhe nxorën para gjykatësit. Ushtarët e rrahen dhe torturuan mizorisht. Më pas, e martirizuan. Tirani çnjerëzor nuk pranonte as t'i varroste trupat e këtyre atletëve të Krishtit. So gjithashtu kujtohet patriarku i shenjtë i Konstantinopolis Leoni, fjetin e paqe. Kujtimi i atit ton hymbajtës Nili i Ri ose Mirovliti, i cili asketizoi në malin e shenjtë.
Në omartiri shenjë Sava i Nigdelis dhe i Samoladës, i cili mbaroi më shpat në Konstantinopoj në vitin 1726, si dhe në omartiri shenjë Nikola i Marmaras, i cili vuajti për Krishtin në Konstantinopoj në vitin 1732. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Zot Jesu Krisht, më shirona. Amin. Ndoqët shenjtorin e ditës.